Kolegët më pritën mirë, bile ka një histori me profesor Skënder Plasarin se të tërë që talleshin, thonë, s'e kupton që të kanë mbajtur në Tiranë se ka pasur hundën e madhe. si unë, po, tha, i zgjedhin Xhevo. Po pse ç'lidhje ka me hundën Xhevo? Ja, këtë lidhje ka që ai më mori me motor dhe më çoi në estradë e Tiranës edhe më numëronte tërë hundërat, ata ishin të tërë mashallah me hundë. Po, me Vasillaqe, me... Veli Rada, Veli Rada. Luan Zhegu. Më tha mua, Adri Në estrada kishte grumullu tërë hundërat. E kupton tha që s'të kanë mbajtur nga hunda në Tiranë, po mirë faleminderit tash. E bëra njëherë për mashallah dhe kolegët më pritën shkëlqyer, sidomos të losje krah gjigantëve siç ishte Skënder Sallaku e Vasillaq Vangjeli. Ç'të të Tash me Vasillaqin ti keni qenë si trup. Shumë histori. Po. Një trup me dy mendje. Një trup me dy mendje, po, po. Tash, jo, një dhe një, edhe më më duket edhe me mendje një kemi. E, po një herë, pas kësaj pse të çuan Kukës? A doli një iniciativë e shokut Ramis, po, nga që po, se shoku Enver kishte vdek. Veriu quhej i persekutuar. Aha. E do ndihmoj me kuadro të ndryshëm. Dhe në çdo qytet të veriut zgjodhën mje, kuadro, mjek, inxhiniera, nga këta të bujqësisë, më the. Po, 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 po për, për të zhvilluar veriun. Midis tyre duhet edhe një nga nga arti. Nga arti. Po çfarë do bëj ky artisti? Do ndihmoj tha me me përvojën e tij me kështu do ndihmoj, do vej në estradë e Kukësit. Po. Atë ditë që do ishte mbledhja, unë siç e kisha zakon që pinja me Vasën një Dopio dhe një kafe, sa të vinte ora e apelit. Kur shikoj m'u mblodhën të tërë rreth e rrotull, më fërkonin nga kurrizi. Je i qetë, vazhdo pi, më thanë, mo, pse çfarë ka? Po bësh mbledhja, më do ik njëri në veri, tha. Po, po edhe çfarë do? Po jo ti shpëton, tha, se ai ka thënë duhet me përvojë të madhe. Unë tre muaj. Në estradë. Ah, po mirë. Pi dhe një, pi. Më qerasën dhe ata dhe njëherë. Filloi mbledhja edhe shoku i partisë, tha, Partia ka nevojë, tha një nga kuadrot tuaj, tha duhet të shkojë. Pa mbaruar fjalën, ai unë ngrita dorën. Po ti ç'ke, tha? Po ka thënë partia do vemi, tha. Po. Duhet me përvojë, apo s'më dëgjove çfarë fola. Edhe njëherë fjalimin ai, jo po duhet ndihmuar veriu, se kështu, unë prap dorën. Kur më pa që ngrita dorën, mbyllet mbledhja, tha se një duhej, tha, ma futën. Ja fute vetes. Ja futa vetes. Ja fute vetes, tromëllun ato po. me, me, me fernet që në pikë mjesët. Po që ishin...